që thua ti gjithçka tani prandaj urdhëro. Mirëmëngjes telefonata. Mirëmëngjes. Kush kush jeni nga Prishti? Jam Armandi nga Vlora. O gjigant, si dukesh ti? Mirë. Ne çfarë bën thjesht, e kalon. Mirë, bukuri, bukuri. Ha, Armandi. Doja të lidhesh me një vajzë të mirë për shtëpi. Një vajzë të mirë për shtëpi. Po, po ke mundi. Letia të divorcuar, s'ka problem. Do tani jo për të dalë, e do për shtëpi. E për shtëpi se nuk rrihet do të keni dalë me ditë. A, do një vajzë ta marrësh me vete? Po, ti duhet të lidhesh me të, kupton, ke parasysh. Lidh qëllimin serioz. Po ti çfarë moshe ke vëlla? 34 jam. Po ti i ri mosh. Ti je shumë i ri, Armandi. Po jam, po nuk gjej dot ore. Po e më po si zgjen dot. Ti në Vlorë s'ka ka pafund. Po jam në fshat, nuk jam brenda Vlorë, kupton? Po mi më fshati si ka mbërë tjerë që jam martuar në fshat. E po i kuaj ko, na është tjetër kohë, na them. Po jam ja, po ti je ri më, unë ne ndihmojmë në një hallëxhin në një që s'ka moshën për të fund, po ti? Çuni i ri? Po mirë, atje të divorcuar, s'ka probleme. E qartë, qartë. Po pse do të divorcuar, më burë? Dhe duhet, nuk e kam probleme. Po për qaj do të me kaq këmgullje? Ha? Për qaj do me kaq këmgullje? Po duhet për martësh, në ajtem, për jetë. Për të martësh. Po duhet në qikohë më mandi, se zbëjnë të gjyra tak tak, më burë. Po mirë, po dori në një jeti numërin tim me ketë. E qartë, qartë, ti vetë ke njërë në i vajzë? Jo, pare. Do të jetë 35 vjeç, 34, sa the? 34, kështu. Po, dhe tani nuk s'ke njohur asnjë vajzë fare? Jo, s'ja marrë, nuk jam futur, dhe kupton. Jo, sari ta kuptoj, me thonë drejten, po. Do në s'ke njohur asnjë vajzë dhe tani një jetën tënde? Asnjë vajzë, jo. Po, me qaj e marrë, apo ke pas punë? Kam pas punë andej, kam punuar andej, kam marrë tuhe. Me të tërë mujërët jam. Dijon, po në Itali mërë burit, pëse nuk përpiqesh Itali? Ti duhet në Italiun, ato nuk janë të mira, dalën me tjerë, në. Dalën me tjerë, po edhe vajzat tu dalën me tjerë, më burë. Nuk e i pëlqej, ore, nuk u zobes, ore. Po pse nuk i zobes? Italianet e? Italianet, jo. Ke njohur në Italiana, po qa ke parën për filma? Jo, farë, po jo, ore, se jam me këto tre mujërës, nuk jam me dokumenta, vete vijë, kupton. Po jo, dakor që vete vijën, po në Italianet, s'ke njohur të mamë, të mamë? Jo. Po nuk i do, i njefti që nuk i do, apo ke pare gjukim? E kam pare gjukim, nuk do shqiptare, nuk e do italianë, që do italianë. Po falj, po ku ndryshojnë shqiptare nga italianës? Po shqiptare ndryshojnë, se kanë tratita më ndryshojnë nga italianë. Italianë nuk u zobës, dalën me tjerë, optonë, lënë balë. Lërsa këtu nuk dalën me tjerë? Jo, këtu janë që më ndryshojnë, kuptonë, ku komunikone, bënë. E marrës. O mandi... Nuk janë të mira 100%, janë 50%, no? Italianët? Jo, shqiptarët. Aaaa... E kuptoj. Se di, mandi, zisha tem, pjako. Zisha tem, për në qëmë se ka një gotë që do të një vetë me ty, po të qënë ke shumë miri, më këtu marrin zakonisht mbi 20. Më kupton? Po mirë, nuk ka problem, mosha të barë, sikur. Pra, e merë dhe... E merë dhe 26. Jo, se marrë 26, po tja dhe 36 e ma. Më të madhe se ty, no? 2 vjetë. Mirë, po pasë që po e thimë, mirë mandi, hajde. Hajde, qo, falim deri. Gjithë dhe mirë.